Se ke humbë fare. Gjena ja gjësh ujku. Po ja të falë Zoti. Si të kome? A je mirë? Enver, jemi gati për çdo herë, parti. E rëpët jem dakord me ty kusha do të më kthy edhe herë në verë. Po nuk jam budalla unë që jem atë burrë shteti. Se po të kishe dalë në unë nga rruga Zotit, si që kënë dalë di, se edhe unë nuk e dojsha të bëjë, po unë jam me kom to. Kum pa ve mu se jam ullë në divan me kam kërse. Tu ullë më vënd, më vënd të Kum pa ve. O kusho, a je ma i fort apo je si figura i logën? Unë i fort jam kusho kum ndihmoj njerëzit që gjujnë atë që kanë mundësi. A lunë me mbyllje live-it me avion aty? Ja, s'ka mundësi, po unë s'jam milioner, ti je milioner, s'rri këtu në TikTok-un. Çdo këtu në TikTok, rri gjujtësu, po të ke milioner. Gjuj në i pikë për qef, robët. Po si dhe kam unë me milioner, po unë milioner po dukem a? Ti ke bo 2 milion euro, kurse unë i shkret jam nga urë ke gjojnë. Po më po po 2 milioner nuk ble rroba të temu. Po ti do mi bo 3 milion që të plotësosh shifrën, ti je shtek, jo të shifë. 3 milion euro. Jemi në herë tresh. Ajde ta rrafi me kushën, e mgjoni si thot, a jene qik i fort. O njerëz, futmi në herë tresh, çdo pikë trevishohet. 8 sekonda, snipe. Kush ka mundësi futmi në lojë. Loja parë me Aronin. Më shkoj imagjinoj ndihem mirë pa sharë, veç me imagjinu 3 milion euro thu me veti, ose. Ora Aron, që ke se Zoti ti shoh mu bëhet qefi që ke, për 2 milion euro i ke boti. Për zotin kam frikë sa 2 milion lekë. Tuna, tap, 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 shkoj për 200.000 like, po shkoj të ujkut, për 200.000 like. Edhe diçka, e di se na shumë fuqishëm, ju kisha lut krejtve më zgjuni me të madhe, se për zotën ujkun e kena shok e mërzitit. Nga se ka ra supporti ati, tani ka maru si lejtar, edhe na me lujt me të madhe e bën edhe mundikes, nuk du që shkoj 20 në vetë vrasje për fakti. Nuk du ti e mune, dhe më thonë, instigim i kësaj. Po njerëz, tre lule për tre. A kam në i shok, në i patriotu, në i mik mirë, O no, tre tetët, ku e mërtëryt Zoti. O njerëz, tre lule jemi në herë tresh. Adem. Tap, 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 tap. O njerëz, tre lule mi rujt Zoti. Futmi në herë tresh, sa të keni mundësi? 5.000 pikë, 2.000 pikë, 1.000 pikë. 5.000 pikë, një për tre? Beshka, blet dodo. Po atë ka zhyt njerë kush 5.000 pikë, unë zë kom bo 5.000 pikë kur. Jo më se mund të gjujtë edhe 1 milion pikë, 300.000, 50.000, no, 1, 200.000, 600.000, 400.000, nuk ma anë me. Që e do thonë? Pse, ke harru te? Unë nuk pyeta para në kotën verush, po të sot. Njerëz, për tre. Njerëz mirë, për tre, për tre, futmi të gjën lojë. A nuk e pe lojën që bon babaxhanët ke lojë mollë, pse u bloku VPN ime se kam fajnë vetë, nuk bletë.